Nuk karo menajmenti për karo turbina. A kuptoni? Lopatat e rotorit, lopatat e rotorit të generatorit në B2 janë coptuar. Për shkak se shtypja e ovullit, në vend që të jetë 120 bar sipas specifikacionit ka qenë 90 bar. Edhe ovulli ka qenë me lagështi më të madhe edhe i ka coptu lopatat e vjetruara, të cilët kanë rrahë dhe kanë dëmtu kondenzatorin. Nuk ka rrahë pro menaxhmenti, po ka rrahë turbina. E para, e dyta, sa i përket filterave, ata kanë desht me instalu filterat, po kur kanë shku aty e kanë po që është lëm. Duhet njëherë bojlerat, mas ne filterat. E ju si kini bo as filterat, as bojlerat. Nuk ka filtera pa bojlera. E tash ne do t'i vendosim bojlerat, që t'i vendosim edhe filterat.